Zjarret të vazhdojnë të jenë aktive në Evropë pas valjes përvëlluese që ka kapluar kontinentin. Edhe në Kaliforni të SBA-s, si pasoj e valjes së nxehtë, janë djegur 12.000 hektar dhe ka detyruar të evakuohen mijëra qytetarë jashtë parkut kombëtar Yosemite. Zjarret të mëdha kanë përfshirë Veriun, Jugun dhe lindjen e Greqisë të dielën, ndërsa një val përvëlluese e të nxehtit ka kapluar vendin. Qindra banor dhe turist janë evakuar nga ishulli lindori i Egjeut, derisa moti ekstrem parashikohet të zgjat 10 ditë, duke shtuar frikën për zjarre të reja. Në veri të vendit, zjarfikësit dhe vullnetarët po luftojnë për të katërtën ditë rradhazi një zjarr të ashpër në parkun kombëtar Dadia, një rezervat natyror i mbrojtur i njohur për koloninë e tij të shkabave. Vitin e kaluar, zjarret shkatruan rreth 300.000 hektar pyje dhe shkurre në të gjithë Greqinë gjatë valës më të rëndë të nxehtit në vend në 30 vjet. Nga vala e të nxehtit e gjithë Evropa po lufton me zjarret. Së fundmi mësohet se zjarri në Kaliforni të SBA-s ka djegur gati 12.000 hektar dhe ka detyruar mijëra të evakuohen jashtë parkut kombëtar Yosemite. Zjarri filloi të premte në ulësirat e Sierra Nevada pranë komunitetit të vogël Mid Pines në verilindje të qytetit Mariposa. Guvernatori Gavin Newsom shpalli gjendjen e jashtëzakonshme për qarkun Mariposa pasi zjarri detyroi më shumë se 3.000 njerëz të evakuoheshin nga shtëpitë e tyre sipas një njoftimi për shtyp nga zyra e tij.